nëse shfaqet ndonjë kolitje lehtë, pse të marrim antibiotikun në këtë rast, nëse kolla është e thatë apo të përdorim sirup antitusik me përmbajtje të thotë bimore, siç është këtë rast mjalti manuka që ka shumë zgjidhje në sirupa të ndryshme ose nëse është një koll sekretolitik, atëherë të përdoren sirupat me ekspektorim të ndryshëm siç është me bim aguliçe, trumza kështu me radhë. Do të thotë ne si preventiv mundohemi që ato natyrale ti propozojmë për gjitha mushat, cinka të vegjëlit e deri tek të rriturit, atë fazën fillestare, do të thotë, nëse ambienti është, si më thënë, në fillim të çështjes së ditëve, se zakonisht virozat mund të zgjasin 7 edhe po përsëritet. Edhe me 2 javë kohë të fundit, siç tha edhe doktori që po zgjat pak më shumë. Të fillojmë me ndonjë sprej të lehtë, me uriblete, me sirupa natyrale. Do të thotë kjo është preventiva.